Duhet fillimisht të rikujtohemi që ka patur një dokumentar apo një hulumtim të një rrjetit të gazetarëve hulumtues këtu në Maqedoninë të Veriut, i cili ka nxjerrë në pat dyshime për përfshirjen e disa zyrtarëve dhe prokurorisë apo prokurorëve në mbulimin e të vërtetave rreth arsyeve për zjarrin masiv i cili fatkeqësisht mori jetën e 14 qytetarëve shqiptar dhe për çka ende nuk ka asnjë procedurë gjyqësore apo ndonjë tim të mirë fillt me të cilin do të vërtetohej përgjegjësia eventuale e këtyre personave, qoftë nga radhët e prokurorisë, qoftë nga radhët e zyrtarëve. Pra, duke marrë parasysh të gjitha fakte që u nxorën në atë dokumentar dhe dyshimet se edhe ish ministri i shëndetësisë, por edhe krye prokurori dhe prokurorë të tjerë me qëllim kanë bërë kontratë me një kompani e cila nuk ka bërë thjesht ato standarde që janë të nevojshme për ndërtimin e spitaleve, pra nuk ka ndjekur as protokollet bazike në mënyrë që të parandalojë eventualisht fatkeqësia dhe si pasoj pastaj edhe prokurorët nuk i kanë respektuar rezultatet apo nuk i kanë marrë parasysh rezultatet të cilat kanë çuar deri te ky fakt se thjesht faktori njeri mund të ketë qenë arsyeja dhe jo thjesht një rastësi apo rast fatkeq nga i cili pastaj vdiqen edhe 14 persona. Pra është një skeme më shumë njerëzve për të cilat gazetarët kanë nxjerr prova konkrete apo komunikim mes institucionesh dhe personash nga të cilat rezulton që thjesht ka ndoshta shumë më shumë persona përgjegjës të cilat eventualisht do dalin para drejtësisë për ngjarjen tragjike të vitit 2021. Kjo protestë ishte e para për këtë rast pasi që u mor një vendim, do kisha thënë që nuk ka thuajse as pak lidhje me këtë rast, por që janë dënuar dy ish drejtore të spitalit të Tetovës, vetëm sepse kishin lejuar që persona familjar kishin qëndruar pa të drejtë nëpër spitalit të Covidit në kohë kur duhej të kishte izolim të rrep dhe nuk ishin guxuar pra të jenë brenda atij vendi ku kishte persona të infektuar, ndërsa pjesa e përgjegjësisë konkrete për autorët apo personat të cilët kanë mundësuar ndoshta ose kanë lecuar thjesht që të ndodhë ky zjarr sepse nuk kanë respektuar protokollet e ndërtimit, ende nuk ka qenë në rend dite të prokurorisë deri ditën e sotme. Ka patur edhe një takim të ministrit të drejtësisë Krenar Loga me krye prokurorin e Maqedonisë së Veriut, nga i cili ka kërkuar llogari se çfarë po bëhet deri në këtë moment lidhur me përgjegjësinë eventuale të personave të caktuar për shkaqet e zjarrit, pra në mënyrë konkrete, sepse rikujtoj edhe njëherë nuk ka një procedurë apo nuk ka një hetim të veçantë me të cilin do dilnin thjesht shteti, prokurorët do tregonin se kush eventualisht ka qenë përgjegjës për mundësimin apo lehtësimin e një tragjedie të tillë.